Të shtunë në emisionin Familja Jonë do të flasim për mbështetjen e fëmijëve gjatë pandemisë e sidomos në periudhën e ditëve të mësimit online. Shumë familje në mungesë të pajisjeve teknologjike dhe shtrirjes së internetit e kishin të pamundur të ndjekin mësimet online. Në studio do të flasim për projektin e organizatave CIPOF dhe GEZ që dolën në ndihmë fëmijëve të klasave të para. Të ftuar në studio kemi Rrahmon Stollaku, koordinator të qendra mësimit në Fushë Kosovë. Kjo ka qenë një projekt shumë i mirë për arsye se një pjesë e madhe fëmijëve nuk kanë pas mjete teknologjike në shpes, kanë pas qysh mi përcjell detyrat e mësimdhënësat me komuniku me ta gjatë kohës pandemisë. Burim Sylejmani, koordinator të qendra mësimit në Ferizaj. Këshilla të vazhdushme kanë qenë edhe në njëri individuale, po edhe në ato grupurit që i kemi pas, edhe në njëri online, po edhe aty mërënda shkollës. Gazetari Shëndrit Lumi na sjell kampanjën falënderuese për mantel bardhët. Nuk mungojnë as rubrikat e rregullta, Erida Blini dhe mami dhe kuzhina. Familja jonë mundësohet nga mobileria Graniti, Shefer, Gjovae dhe Besa Farm.